Bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Jemi në temën e 17, vazhdimësinë e emisionit të ecjes në gjurmët profetike, me temën El Imanu wal Islamu wal Ihsan. Pra besimi, Islami dhe devotshmëria, pra adhurimi i Allahut sikur ta shohësh atë. Allahu thotë në Kur'anin Kerim, Inna alladhina dina inda Allahi al-Islam, vërtet feja e dashur e pranuar tek Allahu është vetëm Islami. Në ajetin tjetër thotë Zoti: "Wa men yakfur billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir faqad dhalla dhalalan ba'ida." Dhe kush mohon Allahun, melaiket e tij, librat e tij, pejgamberët e tij dhe ditën e Kiametit, ka humbur në një rrugë, në një humbje të qartë të largët. Në ajetin tjetër thotë Allahu wa ahsinu inna Allaha yuhibbul muhsinin dhe jeni bamirës, pra bëni mirë, sepse Allahu i do bamirësit. Në ajetet e para ka dashur autori të na tregojë që feja e pranuar tek Allahu është Islami. Në ajetin tjetër ka dashur na tregojë që Islami dhe imani ndërtohet mbi shtyllat e tij. Dhe shtyllat e imanit janë besimi në Allahun, besimi në melaiket e tij, në pejgamberët e tij, në librat e tij, në ditën e Kiametit dhe në kaderin dhe caktimin e Zotit subhanahu wa taala. Ashtu siç na ka treguar që ihsani përmbledh edhe bamirësinë, por kupton edhe devotshmërinë, adhurimin e Zotit sikur ta shikosh atë. Në hadithin e Umar bin Khattabit, në hadithin e njohur, hadithin e Xhibrilit, قال بينما نحن عند رسول الله صلى الله عليه وسلم ذات يوم اطلع علينا رجل شديد بياض الثياب شديد سواد الشعر Një ditë thotë ishim me pejgamberin sallallahu alajhi wasallam dhe na u shfaq një burrë thotë i cili i kishte flokë shumë të zeza dhe rrobat shumë të bardha. La yura alayhi atharu safar dhe nuk dukej tek ai shenja e udhëtimit. Wala ya'rifu ahad minna ahadun dhe askush prej nesh nuk e njihte. Hatta jalasa ila nabi sallallahu alaihi wasallam derisa u ul tek pejgamberi sallallahu alaihi wasallam fa asnada rukbatayhi ila rukbatayhi dhe ul gjunjë më gjunjë përballë pejgamberit alayhi salatu wasalam wada kaffayhi ala fakhidayhi dhe vuri duart e tij mbi gjunjët e pejgamberit alayhi salatu wasalam wa qala ya Muhammad Akhbirni an al-Islam, o Muhammed më trego çfarë është Islami. Fa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam i thot pejgamberi alayhi salatu wasallam, al-Islam an tashhad an la ilaha illa Allah, an tashhad an la ilaha illa Allah. Islami është të dëshmosh se nuk ka zot tjetër që meriton adhurimin veç Allahut. Wa anna Muhammeden Rasulullah dhe se Muhammedi është i dërguari i tij. Wa tuqima as-salata wa tu'ti az-zakata wa tasuma Ramadana wa tahujja al-bayta in istata'a ilayhi sabila, dhe të falësh namazin, të japësh zakatin, të agjërosh Ramazanin, Ramazanin dhe të shkosh në haxh një herë në jetë nëse ke mundësi. I thot pra ky udhëtari sadakte të vërtetën ke thënë. Fa qala Umar dhe thanë Umeri radiallahu fa ajibna lahu yasaluhu fa yusaddiqu u habitëm me të dhe thot i pyet dhe ja vërteton po ashtu si thua ti. Fa qal akhbirni an al iman më trego ç'është imani, besimi. Qala i thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam an tu'mina billahi të të besosh Allahun wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi besosh Allahun melaiket e tij në librat e tij pejgamberët e tij wal yawmil akhir në ditën e Kiametit ditën e fundit, wa tu'mina bil qadari khairi wa sharri dhe të besosh çfarë në kaderin e Zotit i mirë apo i keq qoftë ai. Qala saddaq i thot të vërtetën ke thënë. Fa qala akhbirni an al-ihsan më trego ç'është ihsani. I thot pejgamberi an ta'bud Allah ka annaka tarah ta adhurosh Allahun sikur njëlloj sikur ti ta shohësh atë. Fa in lam takun tara fa innahu yarak nëse ti nuk e shikon atë është ai që të shikon ty pra. Pra është Allahu që të shikon ty. Pra, më pas vazhdon fa qala fa akhbirni an as-sa'a, më trego për shenjat e kiametit. Qala mal mas'ulu anha bi a'lama min as-sa'il, ai që pyet nuk di më shumë se sa ai që pyetet për një gjë të tillë. Pra, ti nuk e di, as unë nuk e di. Fa qala akhbirni an amaratiha, më trego, më trego për shenjat e saj. Fa qala nabi, thot pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, an talid al-amatu rabbataha wa an tara al-hufata al-urata wal urata al-alata ri'a ash-sha yatatawaluna fi al-bunyan kur kur robëresha ose kul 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 an talid al-amatu rabbataha kur robëresha të lindi pronaren e saj. Wa an tara al-hufata al-urata dhe të shikosh një këmbëzbathurit, ë të zhveshurit, barinjtë e deleve që garojnë për ndërtimin e pallateve e ndërtesave gradaçelave të mëdha. Pra, kur nëna. Thotë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, të lindi robëreshën e saj këtu dijetarët kanë thënë që fëmija do ta trajtojë nënën si robëreshë. Do ta trajtojë nënën si robëreshë. Dhe kur të shohësh këmbëzbathur arabët dhe kjo më shumë i përngjason arabët botës islame, pra këmbëzbathurit, të zhveshurit, barinjtë e deleve që do të garojnë për ndërtimin e ndërtesave të larta dhe gradaçelave dhe kjo është një nga ato shenja që ka ndodhur dhe kjo pikërisht më së sakti, më shumti mund t'i përshkruhet ë arabëve të lindjes mesme, të cilët nga njerëz të thjeshtë në shkretëtirë, barinj, me një jetë shumë modeste, sot janë bërë më të pasur dhe garojnë për ndërtimin e gradaçelave. Dhe kjo tregon një nga shenjat e kiametit dhe për sinqeritetin dhe vërtetësinë e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam si profet dhe i dërguar i Allahut alayhi salatu wasallam. Thumma intalaqa, më pastaj u largua ky person. Falabithtu maliyan dhe fillova ndejta një copë herë, një copë kohë, thumma qala li më pas më tha pejgamberi alayhi salam ja Umar, o Umer. A tadri man as-sa'il, a di kush është ai që pyeti? Kultu Allahu wa rasuluhu alam, Zoti dhe i dërguari i tij e di më së miri. Fa qala fa innahu Jibrilun atakum yuallimukum dinukum, ai është Xhibrili, erdhi t'ju mësojë juve fenë tuaj. Në hadithin e Amr ibn Abases radiallahu anhu, qala rajulun, qala rajulun ya Rasulullah. Në hadithin e Amr ibn Abases, një burrë e pyeti pejgamberin sa selam, o i dërguari i Allahut, mal islamu çfarë është islami? Pra çfarë është Islami? Kale en juslime kalbaku, kalbuke lillah, që zemra jote t'i dorëzohet Allahut subhanahu wa taala. Wa an yaslama al muslimuna min lisanika wa yadik, që muslimanët të jenë të mbrojtur nga gjuha dhe dora jote. Kale eju islami afdal, o i dërguari i Zotit, atëherë çfarë islami është më i mirë? Cili islam është më i mirë? Kale el iman, besimi. I thotë, Wa mal iman, ç'është besimi? Kal, tu'minu billah wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal ba'thi ba'da al maut. Imani më i mirë është të besosh Allahun, melaiket e tij, librat e tij, pejgamberët e tij dhe besimi se jetën pas vdekjes ditën e gjykimit. Kale fa ejul imani afdal, atëherë cili iman është më i miri, cili besim është më i miri? Kale al hijra, të bësh hixhret, pra të emigrosh. Kale femal hixhretu, atëherë çfarë çfarë është emigrimi i dërguari i Zotit? Kale tehxhuru su të emigrosh, të largohesh nga e keqja. Kale fe eju hixhratin afdal, atëherë çfarë emigrimi? Cili është emigrimi më i mirë? O i dërguari i Zotit, kale el xhihadu, lufta në rrugën e Allahut. Tha wa mal xhihad? Atëherë çfarë është lufta në rrugën e Allahut? Kale an tuqatil al kufara idha laqitahum, që të luftosh të pafetë kur ti përballesh me ta. Kale fe eju xhihadin afdal, atëherë cila luftë është më e mira? Kale men uqira jawaduhu wa uhriqa damu. Ai i cili i vritet kali i tij, pra uqira jawadu, pra kali i tij vritet bashkë me kalorësin e vet. Kale Rasulullah, thumma amalani, huma, pastaj janë dy punë, të dyja këto afdalul amalin, illa men amile bi mithlihima, janë punët më të mira përveç atij që punon me të njëjtën gjë, me këto dy punë. Kale haxhetun mabruratun wa umra. Haxhi apo umra e pranuar tek Allahu subhanahu wa taala. Pra në këto hadithe tregohet vlera e Islamit, shtyllat e tij, vlera e imanit, shtyllat e tij dhe cila është maja e Islamit dhe koka e saj pra është ihsani, të adhurosh Zotin sikur ti e shikon atë, edhe pse ai nuk shikon, edhe pse ti nuk e shikon atë, është ai që të shikon ty, pra do thotë që zemra jonë të jetë prezente në sjellje dhe veprat tona, ditën dhe natën, në vetmi apo kur jemi me njerëz të fshehur, të dukshëm apo të padukshëm në mesin tonë, dijeni se Allahu është ai që na mbikëqyr dhe shikon çdo gjë. Dhe lusim Zotin na bëjë prej atyre njerëzve që i hapin hakun ihsanit, adhurimit të Zotit subhanahu wa taala, njëlloj sikur ta shohim atë. Assalamu alaikum wa rahmatullah.